Pas krijimit të shoqërive rajonale të ujësjellësve, reforma në sektorin e ujit do të përqendrohet në shlyerjen e borxheve të krijuara ndër vite. Një udhëzim i ri Ministrisë së Infrastrukturës përcakton se kompanitë publike që kanë firmosur për krijimin e këtyre shoqërive të përbashkëta të ujit do të mund të përdorin subvencionet nga shteti për të likuiduar detyrimet emergjente apo për investime. Konkretisht, pagesat e papambetura për paga, sigurime shoqërore, detyrimet ndaj tatimeve dhe faturat e papaguara ndaj OSHEE do të shlyhen me këtë fond që do të ndahet i barabartë ndërmjet shoqërive të reja rajonale, të krijuara dhe regjistruara deri në fund të këtij muaji. Në rast se fondi të pron, subvencioni do të përdoret për të blerë matës, mjet e pune, pajisje informatike për të zvogëluar humbjet në rrjet apo për rikonstruksion e zyrash. Kjo mbështetje nga shteti do të llogaritet si përqindje shtesë në aksionet që Ministria e Infrastrukturës do të ketë në këto shoqëri. Deri në fund të qershorit, ndërmarrjet e ujësjellës kanalizimeve kishin një borx prej 22.7 miliard lekësh ndaj OSHEE dhe 760 milion lekësh ndaj tatimeve, për një total prej 23.4 miliard lekësh apo gati 200 milion euro.